Është vërtet se nuk pranon na fila nëse nuk i ke përmbush farzët. Na fila me farzët nëse ke përqen për farë namazëta, të namazëta? Jo, po marë parasish. Është një fjallë e Bubekri. Po, Allahu Gjeleshanu i ka bërë disa farzët ditën, nuk i pranon më marë natën. Edhe ka ardhë na fila nuk i pranon, ki është në basë, po. Shemë dhe të shka mjekërë në dhe kanë të shlumë se duhet. Me qka? Me... Në filë, për shumë, të dhe atë sa... Ka dalim, sa dhe mjekë është polemikë, sa është mendimi. Ka mendim që është sunet, ka mendim që është vazhjet. Në të në përfarët që është kitë mendimi. Sigur se namazin. Në do më stërë namazin, për, për mjekë në ka polemikë edhe. Edhe përsa unë ka mendimin që është vazhjet është. Mirë, pa ka polemikë që është sunet. Dhe pjesë të dërmu që kanë sunet e kanë për ulemare. Ama, du me marë shembo që është pajtimit, për namazin. E namazin farës. Mja ta të cëtë për shembo, më pashtu kështu do tjetë punë, i më mje pytja. A me falë të ravit në Ramazan non stop që si lojnë ka 33 rëshat, a nuk e falë në asë avojnë, asë drikën, asë kinit, asë akshëm në sesis. E thënë e normal se Allah është rëshat, nuk të pranë ata nëse nuk e manë farzën. Ta shka Allah është rëshat, me petë ndorën e vetës, ama pa i pa farzët, nuk va në filet. Rënë ka, rënë në venditje, pasu së fillorën, së në mërtë mesme.